Pichet Vangeli, sigurt. Dhe ka nisur këtë çast për Luidon Latifi, ka mundsinë zero para skuadrën e tij, e shërben mjaft mirë për Bledi Shkëmbin. Edhe një tetë Luidon Latifi në krahun e djathtë, topi është pikërisht për të. Gjithnjë Latifi vjen krosimi, pak i ulet më pas goditje në rrjetin me zero. Hamdi Sali zhbllokon fitën. Çfarë goli? Me çfarë peshe ka realizuar edhe një tjetër Hamdi Sali. Jashtëzakonshëm kjo aksion i skuadrës korçare, Hamdi Sali edhe një tjetër në vendin e duhur, në momentin e duhur për të dhënë në këtë goditje të madhe. Kjo është një gol që ka një peshë specifike dhe duke se kishtë një dedikim special, Hamdi Sali duke e përshëndetë nga tribunë ku janë të vendosur presidenti Takaj dhe grupi i tifosve që shëqërën skuadrën tonë kampione. Orkeshi, dhe tjafaj. Gjetari më me përvojë një historinë e futbolit shqiptar në 94-ën ka dalë kampioni Shqipërisë mi që a i djarësh e skuadrën të utës. Orkeshi, dhe në djarë, qojnë. Latifi, Krosimi Kardur, një në zonës, Salihi, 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 Spargoni, është një qmandur për njëri, nuk ka mundësi, këtë kaj spektakonar për njëroqë. Çfarë goli! Të gjithë në këmbë, edhe kundërshtarët, është e papërshtueshme. Shokohet Kemal Safa, çfarë spektakli! Respekte dhe komplimentet të jashtëzakonshme për këtë mënyrë ekzekutimi, koordinimi, një rrafishat e pa imagjinueshme, gol të tillë në radhë shohim në fushat tona në Lisbon në ndeshjen e javës në Europa League. Shikoje dhe shijoje, cili do që ti jesh me këtë skuadër që ti jesh. Jam i bindur që po të pëlqej ky gol. Dhe po e shijon këtë spektakël të Hamdi Salihit. Është i pesti në këtë kampionat. Niveli ndeshjes detyrimisht do të çonte edhe një gol të këtij niveli.